gjithë publik këtu, po të duar të roket, me zina pret ti na vonohesh, që ke tani? I me jone se jam mërzitur me, më ka vajton aty të sërëfet, 35 vjeqar i beqar, po me ikën bukuri adem. Po, iko, iko. Ore të kam thënë, këshu është kur merresh me encën, e ke mundjen të encë ati. Ma filmoti e kokë lëpirëse. Po ma të qkema. Ime po se mo gjeta në në tjetër unë se unë gatrova me ate. Po që s'po gjejmë një me. Po miro dil në për lokale, merë iniciativa, shko folu vetë vajzave, bëu një qik me ishkathë tani. Jetë, vete mo se gjenga një të quba të në klub, të vete t'ja pjertë mendjen. Nuk e fillove fare mirë, po shko, shko edhe silu mirë matu para se ti flasësh, edhe mos arro, paguaj, ore, duhet i qërasësh gocat sa. Qa thoi me, po sot jam i përgatitur unë me, kam një, kam një 5.000 lekë shtu. Shumë i përgatitur. E, kam, ali dhe kam e një 2.000 lekë shtu dhe kjo tjetërë. Sot kam marrë një përgatitur unë, më duke se kam e qa ka qonë lektu, po t'ja leka maririt bakshishu, ti prisi me zuska. Edhe, vajte fix. Na, mo, na, pritë të japu një gjëmo se nuk dalje. Ikë me se ika. Okej, suksese, suksese. Qështë jeni? Një. Një zemër kam, nuk kam dy. Një që kam, ta falë dy. E shë e barë si një pikë loti, mo idhë por se të vretë zoti. Urdro? Iko të uri, se nuk kemi të vogda. Qa thujt me, nuk shes fasoleta unë me. O të qëni, sa kaloj vlajut para 5 minutash, do japim lek gjithve. Qa vlaj thujt me, jam djali vetëm unë me. More vesh me, jam djali vetëm unë, da shimu ka marrë dhe për tjetër gjek, tu. Të njërë. Ka marrë dhur t'ju njo, që po na e si mua beti pasaj, beq ma ju marrë dhe për nuse. Na do nej për nuse? Po, se kam kushte unë me, kam kushte. Në shpi kam të tera kushtet, banjon e kam e hidrosanitare të rolli, jam në kështu të gjam pare. A seriosisht e keshë na do nej për nuse? Jo të dyja me, vetëm njerën do. Ta ben kështu kujti bje dhjeta, që mos ju ngelli atëri dhe juve. Kujti bje dhjeta, e, shte vërteta. Ta fusë shpullon ty dhe ta tregoj mirë se kujti bje dhjeta. Ja le, unë të maqojme, more vesh me. A vash, kush është Enca? I thëret mendjes i me, Enca gjia me, një tërë bota me. Jam dhe se kap dalë fotografi me atë, ma shikoje. Mas është në një menagjerë këtë? Me siguri. Enca të vdesun për ti. Na falj. Se me gjitha quna që nga ngasmojnë, jemi bërë me hije dhe në. Kush ju ngasmojnë ju, kush ju rëmonë ju me? Ta, kokë lëpirë se tu me. Tani më e vrisi mendje se erdi Sandokani. Unë jam e lema ta me. Sandokani. Sandokani të Sandokani që i o zonë. Po qa punë është beni ju kështu? Ne modele. Jo punë për portë me, punë kështu, punë shpije, themon me. Do me dini të lanit, pastronit, e kurosni. Nuk bëjmë punë e tojë. Si nuk ben punë me, unë babi im do ndim në shpime. Qështë nuk ben i punë, pra da jeni nga 2 metre, ju se sprejk një gjemë e dorë. He? Po për të gatuar, dini ju më. Dini të ben i këshu, rost një ca. Apo mish me vezë, unë ngordë për mish me vezë. Si mund të ngordë është për mish me vezë, po ne nuk dini. Jo me vezë me vezë. Qështë ka me vezë? Me vezë me, është një këshu, shqim shumë i mirë. Po, zitë gatuash një me? Jo, nuk di gatuaj. Pra ndaj një këshu ju, kësë ke lëkurë, se asë dinit gatuaj, nuk dinit s'ku që një vezë. Na me se po i eqë nga goja ime, na ani, një banane. Uaj, ke seriosishti? E me, seriosisht. Shiko, ose ik ti, ose do ikim ne, oke? Qështë me, ti ik unë, unë të njësa erë, me ik një vetë po deshje. Oke, mirë papëshim. Kok cepsh. Kok cepsh, shumë mirë me cepa e kam kokot. Kush është me cepa, ylli. Ma një të jonën unë me na vajti kjo. Ti qo një zile se merë veta pasaj. Ma me, ku jeme? Më umbja i 7.000 lekëshi me, që më dhe për të bleri latë që robash. Po, s'ka gje se i lajmë shumë e dorë, me në qikë sot buke. Mirë me. Dalë edhe se mori jona. O jone, na vajte me. E, nuk benin ato me, as dinin nga tuanin, as dinin të lanin, as dinin, që doja unë ato? E, do presen së mbesh ma bet në i dit. Mirë me. E, do mblesh i suflaj që pa qepme, se i lash le këtë mund. Mirë, rrë, shfalim dhe, mirë pafshim. Mirë pafshim.